Të nderuar të leshikues, mirë se vini në Slogan. Tëftuar në emisionin e sotëm, kemi zënjushën Kejdi Sejdiu, drejtore e drejtorisë arenale të kulturës kombëtare Durrës. Zënjur Sejdiu, mirë se erdhët në studion tonë. Përshëndetje. Të jithemi me njëherë në pyetjen e parë, si pas jush, këndvështrimi tuaj, a është i rezikuar egzistenca amfiteatrit Durrësit? Atëherë, së pari unë i falenderoj për ftesën. Më lejonit ju theksoj që gjatë gjithë kësaj periudhe, Amfiteatri Durrësit ka qenë në vëmendje të medjave për shkak sepse është futur në listën e 7 monumenteve të rrezikuara të Europa Nostrës. Doja të theksoja që ky monument, sikur se të gjithë e dim, është zemra e prezantimit të qytetit Durrësit dhe është një nga monumentet për cilën ne vërtet mund të ndihemi krenar. Por nga ana tjetër, për sa i takon rreziku të amfiteatrit, dua t'i korrigjoj për shembjen e amfiteatrit, sepse amfiteatri nuk rrezikon të shembet. Por mund të themi që ka nevojë për investime, të cilat kanë munguar në këtë kohë ose kanë munguar për ta plotësuar tërësisht amfiteatrin, për t'i dhënë mundësisht të gjithë vizitorëve dhe turistëve që vinë, të kenë gjithmonë një amfiteatër në parametrat maksimal të ekspozimit. Pikërisht rim pak këtu te këto të dhëna teknike të arkeologjike. Gjatë intervistës që patëm dje me një arkeolog, së bashku me operatorin tim Bledi Koçeku, ai përmendi termin betoni romak. Pikërisht për të ardhur në ato që ju sapo thot. Për të thënë që amfiteatri kur themi është një nga monumentet më të rrezikuara, nuk duhet të nënkuptojmë njëherë që ky monument po shkon drejt shkatrimit apo drejt prishjes, sepse është një beton romak, dhe më thënë që i asaj periudhe i ka rezistuar gjithë këtyre viteve amfiteatri është i shekullit të dytë dhe nuk rezikon shëmbjen. Por, nga ana tjetër, është e domosdoshme investimi i her pas hershëm në amfiteatr për të bërë të mundur që tjetë në parametra sa më të pranushmë dhe normal edhe brënda atyre parametrave që kërkon në Këshilli i Europës, i cili është edhe sponsor ose investitor në amfiteatrin e Durrësit, paktën ashtu presim që të ndodhë shumë shpejt. Po, a janë dhënë fonde dikur, di që janë ndërprerë në një afat kohor, janë ndërprerë fonde? Dua të bëj një kronologji të vogël përsa i përket amfiteatrit e Durrësit. Amfiteatri është zbuluar rreth viteve 1966 nga arkeologu Vangjel Toçi, dhe në ato vite kuptohet kanë filluar investimet e para dhe gërmimet e para të amfiteatrit, nga ku janë hequr dhe shtëpijat dhe banesat që kanë qenë sipër tij. Më pas, investime ka pasur për restaurimin e atyre galerive, ose pjesëve të cilat kanë pasur nevoj urgjente për restaurim, dhe janë të dukshme edhe sot në amfiteatr, në qofse do të bëjmë një vizit, duken ato restaurime që janë bërë në galerit veriore dhe në galerit e brëndshme. Ndërkohë që një investim tjetër që është bërë në amfiteatr, prej disa vitesh ka qenë Universiteti i Parmës, i cili ka kryer gërmime, sepse edhe kjo pjesë futet tek investimet që janë bërë në amfiteatr. Gërmimet që janë pjesën jugore të amfiteatrit, dhe që mendohet që është edhe pjesa hyrëse e amfiteatrit romak. Investimet të tjera më pas? Investimet të tjera aktualisht janë duke u kryer dhe investimet të tjera. Në këtë moment që ne flasim, jemi duke përfunduar një projekt për ndriçimin e amfiteatrit, i cili vjen në fazën e tyre investimeve të herë pas hershme, por që kuptohet që e pasurojnë amfiteatrin, por ka gjithmonë nevojë për plotësim, sepse ka nevoja nga më të ndryshmet, të cilat ka nevojë të kenë vëmendjen e durë për t'i kthyer amfiteatrit mbase atë vlerën edhe atë kohën që ndriçimin asaj kohe që ka pasur kur ai është ndërtuar, pse jo? Ndriçimi i amfiteatrit që ju sapo përmendët mos ka si motiv edhe ta bën të vizitueshëm këtë amfiteatr dhe në orët e mbrëmjes? Patjetër, është një nga pikat kryesore sepse gjatë periudhës së dimrit amfiteatr është e pa mundur të vizitohet plotësisht ashtu siç duhet, pasi ndriçimi nuk është i mundur. Një pjesë tjetër e rëndësishme është që në pjesën e jashtme, në pjesën e arenës, shkallaret gjatë natës nuk janë të ndriçuara dhe kjo e humbet dhe e vanit pak amfiteatrin, të paktën nga pikat e ndryshme të larta të qytetit, ne mund të shohim nuk mund të shohim më një grop zezë, siç duket amfiteatri natën, po
kemi mundësi që të shohim të gjithë shkallaret edhe gjithë monumentin e madhështinë e këtij monumenti. Ky projekt me sa thatë ju ka nisur apo ne kemi pasur edhe kronikat tona? Ka nisur, unë e kam deklaruar edhe herë të tjera fillimin e këtij projekti. Besoj që shumë shpejt ne do kemi mundësinë ta inaugurojmë brenda muajit tetor. Po. Tidhemi në një pyetje tjetër, të flasim pak edhe për Muzeun Arkeologjik të Durrësit. E dim që është në një fazë të stërgjatur, pra të restaurimit. Ç'po ndodh vërtet atje dhe pse është vonuar paksa hapja e këtij Muzeu Arkeologjik? Kur unë jam njohur me problematikën e Muzeut të Durrësit, kam patur fatin që të hagjeja të drejt fundit. Edhe sot ne mund të them pa frikë që muzeu ka përfunduar restaurimin total, të paktën atë që parashikohet në projekt. Të brendshëm dhe të jashtëm? Të brendshëm dhe të jashtëm, sepse është vetëm 1/3 e projektit që është implementuar. Pjesa tjetër me cilën ne po merrem në këtë momente është edhe pjesa e ekspozimit të objekteve në muze. Është përfunduar rikonstruksioni muzeut, por ka nevojë për vendosjen dhe ekspozimin e objekteve. Të hidhemi edhe njëherë tek amfiteatri, me që është si kryefjala e verës edhe e vjeshtës këti viti. Dje ishë një delegacion i Europa Nostras. Pa. Ju ishit prezente aty, a u morë një vendim, apo ishe thjesht një vizitë për të hulumtuar problemet në teren? Dje në amfiteatër ishte një vizit e përfaqësuesve të Bankës të Këshillit Evropës, ishtin përfaqësues të Ministrisë, të IMK-s, të Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës, për të bërë një vizit të përgjithshme në amfiteatër, për të ngritur pikërisht ato problematika të cilat do të merren parasysh në zhvillimin dhe hartimin e një projekti për amfiteatrin. Pra dje kemi qenë vetëm në fazën e prezantimit, madje kemi bërë dhe një guid në të gjithë monumentet e tjera të qytetit të Durrësit, por gjithmonë fokusi kryesor ka qëndruar në amfiteatër dhe ka mbetur në amfiteatër. Okej, okay. Ju jeni titullare e Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Durrës. Sipas jush, kush janë ato ndërhyrjet emergjente që duhet bërë në amfiteatrin e Durrësit për ta bërë sa më të paraqitshëm pra për vizitorët? Kryesore është spostimi i banesave të cilat ndodhen mbi amfiteatër, në mënyrë që të na jepet mundësia të gërmojmë dhe pjesën e mbetur të amfiteatrit edhe arenën e amfiteatrit. Pastaj e rëndësishme, paktën në këtë moment që flasim, është urgjente heqja e lagështirës nga mozaiku që është në amfiteatër, që ndodhet në amfiteatër. Në muajin qershor ne kemi bërë një pastrim të paktën në sipërfaqe të mozaikut. Por lagështia e pengon atë që të jetë gjithmonë i mirë paraqitur për të gjithë vizitorët. Është e rëndësishme dhe urgjente që të gjehet mënyra për të larguar lagështia me anë të drenazhimeve të ndryshme që do bëhen brenda galerisë së amfiteatrit, në mënyrë që të shpëtojmë këtë mozaik. Okej. Okay. Gjatë gjithë stinës verës ne kemi parë një fluks të madh turistësh duke vizituar amfiteatrin, madje edhe para 2 javësh kemi asistuar në vizitën në 500 të rinjve nga Kosova. Dhe si ju erdhi ju në muajin qershor, kur u deklarua që amfiteatri i Durrësit është ndër më të rrezikuarit në 7 monumente të këtij lloji. Si u ndjet si person apo si titullare? Normalisht, ne na vjen mirë që ka vëmendjen ndaj amfiteatrit dhe kërkohet që të gjehet investime, qoftë nga shoqata të ndryshme, qoftë me nisma të Këshillit të Evropës apo dhe të vetë ministrisë. Na vjen mirë që të ketë investime në amfiteatër, por nga ana tjetër ne nuk mund ta themi me gojën tonë që është drejt rrezikut, pasi ne punojmë çdo ditë dhe jemi çdo ditë në amfiteatër dhe amfiteatri është i vizitueshëm. Jo vetëm për ato 500 student që kanë ardhur në atë periudhë kur ju keni qenë, por mund t'ju them që gjatë gjithë muajit gusht edhe shtator ka pasur flukse të ndryshme të studentëve nga Kosova dhe kruçera të ndryshme të cilët kanë daluar në qytetin e Durrësit dhe kuptohet që amfiteatri i Durrësit është destinacioni i tyre i parë turistik. Në muajin shtator ne kemi pasur dhe kemi iniciuar edhe aktivitete të ndryshme
edhe me rastin e ditës së trashëgimisë kombëtare të monumenteve dhe kemi patur mundësinë që të kemi edhe aktivitete në amfiteatër dhe gjithmonë duke përfshirë jo thjesht këtë kulturën e monumenteve, kulturën e trashëgimisë kulturore, por edhe kulturën e qytetare, kulturën muzikore tek të rinjtë dhe tek artistët, të cilët kanë dhënë disa koncerte në ambientet e amfiteatrit. Po, a do të vazhdoj të mbetet edhe në të ardhmen kryeqendër amfiteatri për vizitorët, për turistët e turizmit kulturor? Amfiteatri shkon paralelisht edhe me muzeun, sepse janë të dy gurë shumë të çmuar të qytetit të Durrësit. Pavarësisht boshllikut që ka krijuar muzeu i Durrësit, ne jemi munduar që ta plotësojmë duke i orientuar turistët edhe drejt pikave të tjera turistike, arkeologjike, të cilat ka qyteti i Durrësit dhe në kujdesin e drejtorisë tonë. Dhe pa diskutim që amfiteatri do vazhdoj të jo vetëm që tjetë i vizitueshëm, po besoj që do vazhdoj të jetë në vëmendje të gjithë investitorve për të pasur më tepër zhvillim dhe më tepër investime në amfiteatër. Po, faleminderit, e qartë. Tidhemi në një tjetër pikë arkeologjike në Kepin e Rodonit, është kalaja e Skënderbeut që ju përsëri investoni për këtë kala, keni projekte tuaj. Çfarë mund ta thoni në të re më të fundit për kalajën e Skënderbeut? Kalaja e Skënderbeut është një nga 37 monumentet e kulturës që janë pjesë e drejtorisë rajonale të kulturës kombëtare Durrës. Ka qenë një nga pikat më të vizitueshme përgjatë këtij sezoni veror turistik, sepse ka një infrastrukturë shumë të mirë, një rrugë të shtruar e cila shkon deri në kala, e cila mungonte deri para pak vitesh, dhe veç të tjerash është një vend që ofron shumë surpriza. Ngjitur me kalan është edhe kisha e Shëndojt, e cila është gjithashtu një monument kulturë kategorisë parë. Ndërkohë që ne në kalan e Kepit Rodonit kemi një projekt i cili ka filluar që në vitin 2012 dhe përfundon diku rreth tetorit të vitit 2014, i cili do ta bëjë këtë pikë edhe më atraktive, edhe më të njohur për të gjithë turistët, por dhe do ketë mundësi që të ketë një numër më të madh turistësh edhe nga jashtë, pasi projekti është i tillë i cili është projekti Adriford, i cili ka për qëllim evidentimin e këtyre pikave turistike ose këtyre pikave të trashëgimisë kulturore që ndodhen në të gjithë bregun e Adriatikut. Po. Tidhemi në pyetjen e katërt, godina ku ju drejtoni institucionin që jeni drejtoresh, atëherë bëhet fjalë për një shtëpi 150 vjeçare të qytetit Durrësit. A ka shtëpi të tjera karakteristike Durrësi që ka nevojë për investim dhe cili është shkaku që ju ndërhyni apo nuk ndërhyni kur ka, çfarë lloj problematike kanë këto shtëpia për restaurim, pra, shtëpi mbi 100 vjeçare, monumente kulturore siç e quani dhe ju? Pasi një ndërtesë ka kaluar 100 vite, ajo mund të marrë statusin e monumentit i cili ruhet nga shteti ose nga DRKK-ja apo nga drejtoritë të tjera rajonale të cilat janë të shtrirë në gjithë Shqipërinë. Njëra nga këto shtëpitë është dhe shtëpia Aleksandër Mojsiu, e cila momentalisht është edhe muzeu etnografik. Një godinë ngjashme është edhe muzeu etnografik i Kavajës, e cila dhe ajo është gjithashtu në juridiksionin tonë. Këto shtëpi të vjetra kanë bërë që herë pas here të kenë dhe problematike midis pronarëve dhe shtetit. Janë të shumta që unë mund të numëroj në bashkinë e Kavajës, shtëpi të cilat janë të shpallura monument, por që normalisht janë në gjendje të mirë, por që ndërhyrja në cilën bën shteti në këto shtëpi është më tepër e kontrolluar nga shteti sesa ndërhyrje nga institucioni jonë, për arsye sepse në to gjenden tashmë pronar dhe të cilët janë dhe investitorë njëkohësisht. Janë probleme pronësie që nuk ju lejon të ndërhyni. E tillë është edhe banesa 115 që është po brenda qytetit të Durrësit, shumë afër shtëpisë Aleksandër Mojsiu, e cila është në rekonstruksion, kuptohet me një projekt të hartuar nga Ministria e Kulturës dhe nga IMK, e miratuar nga IMK dhe e ndjekur pastaj hapas hapi përgjatë punimeve nga drejtoria jonë.
Po, të bëjmë dhe një pyetje personale për ju, pra, cili është profesioni i parë juaj dhe dëshira që ju solli në këtë post ku jeni sot? Atëherë, unë me profesion jam piktar, jam diplomuar për piktur, por degën për cilën jam diplomuar është piktur monumentale, e cila më lidh drejt për drejt me monumentet, kam studiuar për mozaik, për afresk dhe vitrash, kështu që e ndjej veten shumë shumë brenda këtij profesioni. Pastaj ka edhe një gjë tjetër që dëshira për të qëndruar dhe për të ndjekur nga afër problematikat jo vetëm të këtyre monumenteve që ne kemi në ngarkim, po të gjithë problematikat që lidhet me monumentet në tërsi, më ka bërë që të mos e kuptoj as lodhje dhe të kem gjithmonë diçka për të bërë sa herë që shkoj në punë. Po, dhe për të qëndruar përsëri tek bota juaj shpirtërore, si e ndan afreskun dhe pasurinë arkeologjike? I ndan me njëra tjetër, pra ke më shumë pasion për afresket, për mozaikat apo për arkeologjinë e mirëfillt? Profesioni që un kam më bën të jem më afër problematikave të ndryshme që kanë monumentet. Un nuk jam arkeologe, e njoh arkeologjinë në bazë të librave dhe të pasionit që un kam për arkeologjinë, por nuk mund të them që jam profesioniste në fushën e arkeologjisë. Ama për sa i përket mozaikëve dhe afreskëve, un kam informacionin e duhur dhe pavarësisht se nuk mund të ndërhyj personalisht për të restauruar ato monumente ose objekte arti, kam qenë gjithmonë sa herë që ka pasur ndërhyrje në to. Po, dhe të kam qenë gjithmonë pranë. Të qëndrojmë këtu tek afreskët e mozaikët, pra që pasuri ruan Durrësi për sa i përket afreskëve dhe mozaikëve? Afreskët në Durrës janë të pakët, pasi një pjesë e tyre tashmë janë dëmtuar dhe nuk mund të gjejmë vetëm gjurmët e tyre, por jo të plota, duke pasur parasysh edhe kulturën që ruan afresku, i cili është brenda kishës, i integruar brenda kishave të ndryshme, ndërkohë që mozaikët janë disa mozaik të cilët janë sot në Durrës dhe përveç mozaikut të amfiteatrit, mund të përmend mozaikun e Orfeut, i cili është një nga më të bukurit dhe edhe për nga teknika e punimit dhe më të veçantët, por mozaikit të tjera mund të përmendim mozaikun e Arapajt, i cili është një dimensioni shumë të madhë. Janë mozaiku në depon e ujit, bukuroshja e Durrësit, janë mozaikët që janë të mbuluara ose jo, sepse nuk janë të gjitha të ekspozuara për publikun, por pjesa më e madhe e tyre është në gjendje të mirë, por ka nevojë gjithmonë për ndërhyrje, pasi për nga teknika dhe punimi i mozaikut, pjesëzat e gurve, e guriçkave, her pas here mund të bije, nëse ato nuk monitorohen, mund të dëmtohen dhe mund të kalojnë pastaj edhe në zhdukje, nëse ato nuk kanë restaurim të her pas here shumë apo ndërhyrje. Po, të qëndrojmë tek bukuroshja e Durrësit, është gjetur një tjetër, një dytë si bukuroshja e Durrësit, kuriozitet personal kjo? Po, nuk mund të them nëse është gjetur një bukurosh e një e dytë. Ka pa tjetër mozaik që kanë vlerat të veçanta, apo se cili ka të vlerën dhe bukurin e ti. Për shumë mozaik Orfeut është një tjetër bukurosh në që ose do të thoja, për nga cilësia e punimit, për nga mënyra e punimit të mozaikut, me gjitha të besoj se Durrësakët nuk do të ahiqin ndonjëherë bukuroshe nga të pare në listë të mozaikëve, të besoj. Oke, atëherë të falenderoj e mbyllëm në mënyrë shumë romantike këtë emision me bukuroshen e Durrësit, falenderoj dhe njerë që ishë në studi me mua. Kënaqësia ishte gjithë ime, falenderoj dhe juve. Të ndëruar të lëshkues, tu i ka ardhur fundi emisioni Slogan për ditën e sot, me ju kujtojmë që kishim tëftuar zënjushën Katie Seidiu. Miru pafshim në emisionet të tjera.